Pas suksesit të Big Brother VIP në Shqipëri, Klan Kosova njoftoi në qershor të vitit 2022 se një verzion i famshëm kosovari shfaqjes të transmetoi në vjesht të vitit 2022 me fituesin që do të merrte një çmim në të holla prej 200.000 euro. Pa tjetër që po, edhe konkurenca nisë nga emrat e artistëve të showbizit, me të cilët e vetëm një mirë njoftuar në hapje natën e kaluar. Mos harroni të bëni subscribe channelin, shqipaj që të cili çdo ditë lajme nga showbizi. Përgatituni për emocione të forta para ekranit, lëtë, atmosferë surprizë unike, pasi spektakli gjigan që vjen për të parën herë në Kosovë, Big Brother VIP është fare pra njush, i cili edhe rrugtimin e tij po e nis pikërisht në javën e parë të muajit të festave si një dhurat magjike për ju. Ndërsa pritet të cilë një sensacion ngjarjet e para, e vetëm kanë filluar të ndodhin dhe publiku me njëherë të debatoj rreth tyre për orë të tëra. Me datë 5-10 orë, ka nisë transmetimi reality show të njohur Big Brother VIP, ku për herë të parë do të zhvillohet në Kosovë. Në prezantim të banorëve që u bashkuan shtëpis, ishte edhe çifti i njohur i rrjeteve sociale. Dhe nuk ishte si të mungonte një gjest i tillë nga ata të dy, që në ditën e parë të Big Brother VIP Kosova. Alisa dhe Urimit, të cilët edhe shkëmbyen puthin e parë në këtë format. Kujtojmë edhe njëherë se çmimi i madh për fituesin e këtij formati do të jetë plot 200.000 euro. Dhe kjo vlerë do i aktivizoj banorët e Big Brother Kosova që të cilën për ne gaz momente gazmore.